Ja, pra, të gjithashur tash jemi të lidhur drejt për drejt një avatar dhe është një njeri pra që me të vërtetë ta shpjegon shumë mirë pjesën e natyrës, pjesën e jetës, të kaluarës dhe të ardhmës. Është sonte me ne Prashant TriVedi, ku do të bisedojmë në gjuhën angleze për ata që nuk dinë anglisht, atëherë kemi afërditën këtu ku edhe na përkthejmë. Edhe me ne lidhemi duke I thonë good evening Mr. Prashant. Yeah, nice to be here. Nice to be here again after a while. Thank you. Good. It's a pleasure to have you back in Radio Rlindja and in the Norwegian Albanian channel. We have been talking with Afrodita about these happenings in the last month or last year, but we want to know about more. We can start it with these two stars we have now. Everybody in the world, they have seen it. It's close. Somebody is scared. Somebody don't know. Somebody don't believe. Can you tell something about that? Right. If you remember last time I came, and I talked about different things, what is going to happen in the world in the coming year. And if people notice what they remember what I said last time, that is happening now already in last year. It has happened with the nature, the natural disasters, the war. Everyone is seeing all those things which I said. Everything is going to change, the world is going to change, and the change has started. So that is happening now. There's Jupiter-Venus conjunction which is in the sky right now. It's actually part of that whole process. Okay, so these are called the gurus in Vedic Jyotish. Jupiter and Venus are both the gurus, and they are gurus of different sides, so they don't always agree with each other. But now together they are there with each other, so their meeting is like a meeting. Now in that meeting, there will be a sort of reset of the whole guru situation on this plane. What is knowledge? What should we be learning? Okay, what is learning for human beings? The whole thing will come into. So, like in the next year, people will see all different human beings at different levels of awakening will come to know like what is real learning for human beings and what is not. Okay, which is a very important point, which is to do with the education system. What kids are taught at school and everything. So everything to do with learning what is real knowledge for human beings will come into question, and we'll see a lot of change in that in the next year or two. You can see like that is going to happen, and obviously this process will keep on continuing, and the change which has been happening, which I predicted last time, how the world is going to go, is going to keep on happening. So and things are only going to get faster. Process speed up. It's not going to slow down from now. The car is only picking up speed. It's not. So that's how it is. So maybe I can translate this now. Yeah, because too much like before. Afrodita, do të na përkthesh për dëgjuesit pra që nuk e dinë anglishtën, se çana tha Prashanti, ishin do pyetje të mira, do përgjigje të mira, na trego pra kështu. Po, Alush, ti bëre pyetje Prashantit, pyetja e parë, pse dy yjet janë së bashku, Venusi dhe Jupiteri në këtë periudhë, bile sot, sidomos, në ditën e premte, që është dita e Venusit. Edhe siç folëm së bashku, siç sqaruam apo jo, ju thash në diturinë e Vedave, edhe Venusi dhe Jupiteri shihen si mësues, dy gurut. Njëri guru I perëndive, tjetri guru I gjithë qenieve, lloj-lloj qeniesh apo jo. Që do të thotë mësim, guru domethënë një mësues që mëson dituri, apo jo dituri të vërtet. Pra, do të thotë që kur këto dy gurut janë së bashku, do të thotë që do ndryshoj gjërat në aspektin e mësimit, edukimit, në gjithë botën, në gjithë tokën. Dhe ky bashkim, domethënë si ne I shohim me sy këto dy planete që janë bashkë me sy të lirë, por në fakt kjo do të thotë që ky bashkim do të japë një rezultat. Do të reflektohet, si më thënë, në gjithë botën. Atë që shohim tani do të ndodhi. Për shembull, vitin tjetër tha Prashanti, do të shikoni se si mënyra sistemi edukimit, shkollave, arsimit do ndryshoj shumë shpejt.
pra nga ky bashkim i mësuesit, domethënë dy mësuesve, rregull, Jupiteri Venusi është pjesë e kësaj procesi, do të thotë që dy gurut janë së bashku, ato takohen dhe ndonjëherë këto dy gurut, ke parasysh Jupiteri është guri i perëndive, ky është i joi i perëndive, domethënë që jeni pak më të ulta ose ke parasysh, pra mund të jenë ndesh me njëri tjetrin. Kupton, janë dy energji, si më thënë, edhe bashkë, po edhe larg njëri tjetrit në një farë mënyre. Se ky thotë jo, unë jam me perëndit, ky thotë jo, edhe këto tur, edhe këto të shkretët. Kupton? Pra janë dy gjëra. Ky do të thotë që edhe njerëzit e thjeshtë do të kenë mundësi për të mësuar, por në vitin tjetër do ta shohim që mësimi do ndryshohet, ose vitet që do vinë, ose koha që po vjen, do të kemi lloj-lloj ndryshime, do të ndodhin, procesi do të jetë shumë i shpejt, thot Prashant TriVedi. Yeah, it's going faster. It's a very good point because we've seen everything it's happening to wars and more wars. It's happening all these disasters happenings in the Turkey or in the Latin America. It's going too fast, but the people has been, I talked with Afrodita before, people has been brainwashed via internet. They don't see all these things, or they just forget it about 2-3 days after they get the information, and everything it's forget. Yeah, but the thing is, it is going to come to their doorstep. They can't forget about it when it comes right into their place, in their country, in their house. Then they can't forget. Right now, it might look like it's happening in someone else's country, in someone else's door, in someone else's house. So I can forget about it. But when it comes to your doorstep, you cannot. So that's what people in the world will understand in the coming times. That it's not about others or what you see. It is to you, directly to you. And it's going to come to you, it's going to affect you as well. That is true because we've seen in this a couple of weeks or days in the Norway also, like they started to be a very different temperature, like was before 10 or 15 years. The last these years, it's very unusual. Yes. Like it's very cold sometimes, and it's very warm about second day. Extremes. I mean, that is just the beginning of the whole, because the whole natural disasters, natural patterns are changing all over the, not everywhere, and nature is also resetting this earth thing right now. Wow. So there is a reset from the top. Like, in terms of money and everything of the people here, the World Bank and stuff. There is a reset from nature. There is a reset from divine. Everything is resetting all at the same time. So it's a very crucial time, much more than World War before World War II, or people think that was something big, but that was nothing. This is the big thing now. And those people, the more it will happen, the more people will realize it. They have not realized it as yet, but they will realize. Pastaj Alush I bëri pyetje luftat tërmetet që po ndodhin, sidomos kjo në Turqi që ishte shumë e fortë kohët e fundit, apo jo çka ka ndodhur me njerëzit, a janë duke bërë njerëzit shplarje truri, domethënë nga mediat për shembull, që mos merren me këto gjërat që po ndodhin, që atë vërteta që janë të natyrës, madje në aty thonë në Shqipëri këta gjasme që janë teori konspiracione, ke parasysh ato thonë kanë filluar të mbushin mendje njerëzve që jo është artificiale, hologram, që të gjejnë një mënyrë që gjasmë kjo është e vërtetë. Jo, është me vërtet. Ka ndodhur, është shkatrim natyror dhe bën natyra, ka një qëllim ose ka një mesazh. Apo jo? Po pikërisht është sigurisht nga natyra dhe Prashanti u përgjigj atë këto gjërat apo jo me luftat që mund të ndodhin ose që kanë ndodhur, shkatrime natyrore. Pse harrojnë njerëzit kaq shpejt? Apo 2-3 ditë ndodhi zgjati çudia, pastaj iku, mbaroi apo jo? Jo, thot Prashanti, do ndodhin akoma më tepër, saqë njerëzit mund të ndodhi edhe në vetë tek shtëpia vet ose tek vendi ku ndodhen, pra do të jetë gjëra shumë reale, që nuk do të harrohen kaq shpejt. Do të japi efekt, do të japi një pasojë direkt, mund ta përjetosh direkt në vendin ku jeton, për shembull. Apo jo, për shembull siç e kemi parë edhe neve në Norvegji këto kohë të fundit, ka qenë goxha ngrohtë,
Edhe madje edhe në shkurt, 7-8 gradë, pastaj u bë shumë ftohtë, pastaj një ndryshim pra ekstreme. Pra nuk është stabile, ekstreme, ndodhin shumë ndryshime, kjo do thotë që Prashanti sqaron që me këtë pyetjen që bëri Alushi, pra pse po ndodhin këto gjërat natyrore, të cilat janë shumë të dukshme, sepse e gjitha natyra është duke ndryshuar dhe vetë natyra po ndryshon. Apo jo, në intervista që Prashanti ka dhënë më përpara, madje bashk ai I ka parashikuar këto shkatrime natyrore. Pra do të ndodhi një ndryshim në të gjithë botën. Edhe natyra po ndryshon, sepse dhe gjithë toka, gjithë gjërat, sistemi në tokë është duke ndryshuar. Edhe natyra në mënyrë paralele do të ndryshojë, pra këto shkatrimet ose këto. Të gjithë gjërat, e gjithë natyra është duke ndryshuar gjithashtu, apo jo? Së bashku me sistemet, bankat e këto gjërat që drejtojnë këto, ato do të prishen, shkatrohen, edhe natyra e tregon. How we going to survive this one, or not all of us, but somebody going to survive, maybe? Yes, by being more connected to nature, more connected to roots, going on divine laws, saying that, okay, I want to follow natural and divine laws. You know, whenever a human being says that I want to follow natural and divine laws, then you give yourself a chance. By becoming close to the earth again, by becoming grounded, by having common sense, you know, all those values which are not very important in the modern times, you know. So those values have to come back, and people have to make an internal decision whether they want to align with the sign of nature or divine or not. I mean, that's an internal decision they have to make. So, because in the new world, only those beings will move forward which have made a clear decision in that regard. Of course, we need to appreciate that we have this nature, and we need to know every day and to touch this nature, to talk with the nature. Yeah, it's connection, because from nature you connect to divine. So it's a connecting point, nature to divine. So because nature is the nature of divine. You know, nature which we see around us is the nature of divine itself. It's like, you know, say there is a nature of a human being, that you have a nature and different people have a nature. The same way, this nature which we see around us is the nature of divine itself. So to connect to that is an important thing. So that's the way forward for humanity as a whole, or human beings which want to move into the new era, into the coming era. Of course. Si Alushi bëri pyetje Prashantit, si do të mbijetojmë? Survive, apo jo? Si do të mbijetojmë? Atë çfarë duhet bëjmë? Njerëzit duhet të fillojnë të lidhen me elementet e natyrës, me natyrën, dhe të mësojnë ligjet hyjnore të multiversit. E di kush janë ligjet hyjnore të multiversit? I kom haru shtash total, se nuk ka kuptuta. Njerëzit duhet thonë me zë. Unë dua që të mësoj mbi ligjet hyjnore të multiversit, dua t'i mësoj dhe dua t'i zbatoj ligjet hyjnore të multiversit. Tani kjo është koha e dur për të bërë këto gjëra, dhe jo për të parë budalliqe dhe për të harxuar kohën me Big Brother apo me ke parasysh ti. Njerëzit duhet fillojnë të fitojnë logjikën, të adhurojnë inteligjencën, të adhurojnë natyra. Në qoftë se bën përuljen, bën qëndërzimin, do të flasësh nga qendra e gojës. Unë respektoj ligjet hyjnore të multiversit, unë dua të lidhem me natyrën. Ne nuk jemi të lidhur me elementet e natyrës. Jemi të shkëputur nga natyra dhe nga Zoti në fakt, ose hyjnia, ose Perëndit. Kur nuk je të lidhur me natyrën, me Zotin as ke shans, domethënë, për të lidhur, sepse është fuqi apo jo supreme. Madje Prashanti tha një gjë të bukur, shumë të bukur, në fakt, që kur themi për shembull Metushi ka këtë natyrë, domethënë personifikimi ose personaliteti I tij, ka këtë natyrë butë, natyrë ke parasysh, natyrë keqe, natyrë mirë, natyrë ke parasysh, kur themi për një njeri, dhe natyra është natyra e hyjnisë. Sa bukur e tha? Shumë. Pra personaliteti, si më thënë, i hyjnisë I Zotit do ta tregoj tani, pra fjalët ose çka ka vendosur, do të tregoj natyra me gjërat që do bëj. Dhe ka bërë që do vazhdoj ta bëj. Njerëzit duhet, çfarë duhet bëjmë? Njerëzit duhet të ndryshojnë nga brenda, duhet marrin vendimin.
unë dua të harmonizohem me natyrën dhe hynin. Kjo është mantra që duhet ta thonë njerëzit 20 herë, 100 herë për ditë. Madje nga qendra e gojës dhe në mënyrë të përulur ndaj natyrës dhe universit ose hynis. Unë dua të harmonizohem me natyrën dhe ligjet hynore të multiversit. Po kuptohet që të harmonizohesh me diçka duhet të kesh dituri, duhet të çfarësh, ç'asësh, ku është, qysh tek, ç'a të bëj, ç'a mos bëj, ç'a të haj, ç'a mos të haj, ç'a të them, ç'a mos them. Si tri duhet të kesh shumë gjëra që i mësojmë tek meditimi Lotus Ocean. Prandaj është shumë e rëndësishme që njerëzit vinë, është falas, është gratis, madje unë tani do hap dhe një grup të ri se kam mbaruar. Kemi bërë shumë seanca të një pas njëshme dhe jemi shumë veta. Herën e fundit ishim 50. We're gonna not keep you so much, but I want just for the last question. How are we gonna prepare us in the future? What shall we do? First, like, people should get back to agriculture, basic agriculture, with old seeds, without any fertilizer or modern things, old agricultural methods, connect to the ground, grow their own food, get establishing communities which are growing that kind of thing together. This kind of, and learn how to survive on how it was in the past, having connection with the land, growing vegetables, knowing how to, like basic, like foods, shelter, survival, while having the right intent inside as well, that I want to align. So there's a physical work to you and start these communities, agricultural communities, the old style. That's the external work. Then internal work is that you say, I want to align with nature, divine. That I want my upliftment, I want to evolve myself. I'm here for this on earth. This mindset, internal mindset has to be there, and external work has to be there. Thank you very much. Thank you very, very much. We appreciate it for that you find this time for us now. We're going to continue with Afrodita to translate a little bit in Albanian, and it's our pleasure to have you. And I think we're going to make in the future maybe another programs and another telling us how what's happening now maybe. Yes, when people are more woken up, like, in 6 months or so, when people think that it's actually happening. Yeah, it's very woken. Everybody's woken now. Nobody believes nothing, but it's very woken, and they've seen it. Yeah. Yes, they will see then people do. Yeah. Grateful. Thank you very much. Thank you. Very much grateful to you. Thank you. Amazing answer. Dhe Alush I bëri pyetjen e fundit Prashantit, si të përgatitemi, si ta përballojmë të ardhmen. Gjërat njerëz me këto shkatrime natyrore mund të ndodhin nuk I dihet apo jo, të cilët do shtohen. Pra jemi të paralajmëruar. Kaq hapur azi, në fakt jemi me fat që jemi të paralajmëruar. Njerëzit duhet fillojnë të merren me agrikulturën, të krijojnë komunitete, pra të marrin me tokën, të kultivojnë farat ashtu siç bëjnë në kohët e lashta, pra vegetarizmi do rikthehet. Pra fertilizimi ose këto gjërat falco që ka parasysh që I shtojnë farave ose kur prodhojnë frutat apo zarzavat etj. S'po flasim për mishin, mishi do heqet fare, domethënë tani njerëzit duhet bëhen patjetër vegetarian, s'ka nga shkojnë. Sepse duhet fillojnë të pastrojnë karmat. Duhet të punojnë tokën, ta prodhojnë ushqimin vet. Zarzavatet, drithrat, bukën, gjithë këto gjërat, duhet të mësojnë se si të mbjetojnë, ta kesh ushqimin aty vet, ta prodhosh, përdorsh tokën që ke, do mbjetosh, madje kjo është gjëja që ato bëjnë nga përjashta, pra veprimi. Plus, ndërkohë që ato punojnë nga përjashta, apo jo, se si të punojnë tokën ose si të krijojnë ushqimin, si të ndërtojnë ushqimin, si gurojnë ushqimin, ata duhet punojnë dhe me brenda, nga brenda vetes. Pra duhet të punojnë me të brendshëm, pra që janë mantrat, përsëritja e mantrave, për ulje ndaj elementeve të natyrës. Unë dua të harmonizohem me ligjet hynore, me natyrën. Pra duhen bërë dy gjëra, nga përjashtat kujdesesh për tokën, prodhosh gjërat, ushqimet që të duhen. Apo jo? Nga brenda
të merresh pra me meditimin, ose të qëndërzosh veten, flasësh nga qendra e gojës, gjërat e dura, të mësosh apo jo cilat janë ushqimet e sakta, të lidhesh më shumë me natyrën, të bësh tokzimin për ditë. Këto gjëra duhet bërë tani. Atëherë, Apordita të ndëgjova me vëmendje, e ndëgjova edhe me herët vetë avatarin Prashantin, e përshëndes në gjuhën shqipe tani nga ana ime.